Përshëndetje Shqipe dhe mirë se erdhët tek një video e re. Mirë se vini Shqipe tek një lojë ku kena me e lue, dhe me thonë është loja Granny. E, na veç po vazhdojna me lojën edhe e, keni me po far loja. Bëhet fjalë për e, lojën Granny, është të edhe ndryshe është horror. Na veç po vazhdojna me lojën. Shkojna. E, e kom lu edhe ma më të këtë loj. Veç pak. Kom lu edhe ma më të me, e, këtë loj, amo edhe s'kom dit me lu shumë mirë. E, pak, qysh e dije, më ka mësue një familjar jami, e, i cili është djali i hollës, e përshëndes shumë. Respekte për to. Mi ka kallzu që është do trika. Veç pak t'ikum pej kësoj se na po. Mirë puna, si gjetëm këtu donat. Edhe që të ka bateria. Opa. E si shke shka kjo. Mirë shkojnë ata shtë të ka po druni që. Shkojnë edhe këtu po ka kë nafta. Ndryshe gazi. Qëto e bojnë ata shtë Veç pak, mira. E bojna një farë trikja. Ajo hen atje, jam sheli derën edhe e, tani vdek aja. E ma shpejt. Nuk kom bo dje video hiq, se kom pas do punë që ashtu, s'kom mujt me, me, me bo asnjë video. Se këtë e dosht me qel derën. Tash, tash edhe pak ajo dek ose nuk dek hiq. E veç me që atë. Shkojna në knejt nalt. Qesëm këtë. I morëm, mo, i morëm donat. Se e prita ato pa vita. Edhe shkojna e nolëm këtë fuzën. Me morë këtë çelësin. Safe key. E, është çelësi i këtij. Ja ti i chestit. Shkojna Mira. Nashta mujna me kry shumë shpejt. Korki. Mirë, tash mujna me qel këtë kepekin e... O, ko ka glitch, sheqer. E morëm që... Veç pak. Do të më ru se ka mundësi me dalë. Se këto që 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 janë të ju një hapat. Pjesa e shotgunit. Nejse na shkojnë atë nalt. E gjetëm edhe këtë farë që që thojnë be. E, për kerr, pjesë e kerrit, a? S'po di shqipja me ikë për kerrit a për... A për dere. Shpak. Në cilën t'i shohum këtu Sanet, edhe ma shumë, prej sa soj ko me ik. A, që kjo. Jam të i dit që të sene, jo është shumë, amo e, i kam po edhe jemi me dëfar si setting sa të të ndrejsh asë diçka. S'di qysh me ju kallzu. E që e qaja dera, ke qaja që kena qelë dhe në është për me shku te aja marimonga. E për morëm këtë baterinë edhe shkojna poshtë të qesëm te kerri. Inshallah s'del. E na vyn ai vrenci. Ku me dit ku a? Ka mundësi që... Këto kështë e lanë po ai për mëra. Na vyn mas, mas naftës, na vyn ky qaj vrenqi. E më shumë goti. Mira. Ecim tasht. Ecim. O më kapi dora. A, pjesë e shotgunit edhe kjo. S'dija që e qumat pjesën e dytë. A ju. A veç një pjesë pas kum qu. Qëto edhe një tjetër. Veç pak. Na duhet edhe ai shtraftigeri. Nashta na duhet. Se ku me di që ka, e që kë na o dasht. Që kjo është, edhe kjo është pjesë e kerrit, ai është ai si, e, na, që që thojna, i thojna bërmak. Ndryshe, shtraf. Ma shtrafi është pak pa ndryshe. Ecim na, pa mirë. Që shë të kërsit e, kur po ecëm. Oh, këtu mu glitch. Inshallah dhe po. Mire, edhe kjo është pjesa e fundit e kësaj shotgunit. E qojna atje edhe mujna me morë tani shotgunin. E qem pluma pas ka që të. A më në nxanë veç një plum. GG. Ecim. Veç pak shqipe. Se veç më dështë me i këqyr edhe mesazhe që merr. Ato e theva, edhe ja, vazhdova luj, me luj. Që është një farë, që më thonë, që, që ato është veni marimongës. E kryjtëm tashti, ha që këto vrenqi. Mire, tani na vyn kerri, e ky kerri. Ky, kështë të thonë gjami kerrit. U, po i hop t'jem. E, Çelësi i kerrit. Vazhdojna. Që ky libri e, që e mura stasht e, na vyn për me çelë qito në farë dere dhe që kjo në farë gëruje plak. Unë e gjithë i kom thonë nona e granit. Nëse ju pëlqen shqipe që kjo luj, mujna me kry ose me lu edhe granin dyshin edhe treshin. Dysh është edhe me atë farë plokun, e tresh është edhe me atë salendrinën. Salendrina. Gjithë më ka shku nerva. Se veç kur të dilke para syve ta heke energjin të më shke gjak. Oh, që, që, që këtë vampiri. E presim në shtë edhe na jep një qels dhe zhduket aj. Që të që, na jep i faleminderit. Spa, uh, spider Spider key Mirë O, po më dhem krahu Vazhdojnë, na Sa që të është ai një farë seni është si kanal E do të me e, Do të me shku e që ato është tani është kryet e qësoj plokës që e, deki edhe pjesa e ti o të harroj emrin e marimongës dhe me thonë trupin e marimongës kryet e ka të o shumë zhurmë më duket të të bo. Kryt e ka të i plakës. Mirë ecim. Gjithë jem tut kur më kom me vëgër me kry qëto. Edhe gjithë kur e kom edhe kur e kom dasht me krye, pa më hongër një, ky pa më kap një 2-3 herë, që kjo s'ka pas shansa. Që kjo ka met hala e glitchat. E celim këtë garazhdën, pas tërë vetëm kejt. Car key. Qëp, qëp. Edhe hypëm kerr. Dhe me thonë, na e kena krye, shqipe. Ato e kena lënë të glitcherat. Edhe na e përfundum, shqipe. E, shqipe, na e krytëm. Mu glitch telefon një rapt. E, shqipe, na e krytëm këtë loj. Është kogja një loj interesant. E, edhe i kisha thonë me lu edhe juve. Nëse ju ka pëlqye, tregoni në komente, e luaj edhe Granny dyshin edhe treshin. Nëse ju pëlqen. E, dje s'kom bo video, ju kallzova në fillim të videos. Edhe ditën e mirë, tung tung.